Një legjend nuk vdes kur. Ishte data 5 prill 2020, kur një lajm i hidhur për të gjithë boksin shqiptar dhe jo vetëm, u shpërnda shpejt në çdo media. Ish legjenda Bërë dhe Blu, Skënder Kurti, nuk arriti të fitoj dot betejën me virusin e panjohur në atë kohë dhe të ashtu quajtur COVID-19. Boksi shqiptar ishte i gjithë në zi, një humbje e madhe për themeluesit dhe pasionantin e boksit shqiptar, që për vite e vite me radhë dha kontributin e tij në ringun shqiptar. Është data 14 maj, datë lindja e tij, ditë kur ai duhet të festonte 62 vjetorin pranë familjarëve të tij, apo dhe të stërviste boksierët më të mirë në arenën kombëtare dhe ndërkombëtare. Sot, e gjithë bota e boksit shqiptar e kujton si një njeri të pazëvendësueshëm dhe të denjë në punën që ai bënte çdo ditë, për të ushqyer jo vetëm kampionët e Shqipërisë me medalje e kupa, por edhe brezin e ri që po rritet dhe premton për të ardhmen. Pasioni dhe dëshira për të qenë gjithmonë mes më të mirëve është trashëguar më së miri nga djali i tij, Renato Kurti, një herësh promotor dhe organizator i këtij turneu, i titulluar Memoriali Skënder Kurti. Më shumë vështirësia, si do të dalë, si do të ecë, sa do ketë publik. Ishte vështirësi shpirtërore që unë buja shpirtërisht më tepër se sa fizikisht. Po që zot pam që ja vlen çdo vështirësi që kishu. Kemi marr boksier nga Bosnia, Hungaria, Maqedonia, Turqia. I kemi mirë pritur këtu me gjithë mundësitë që kishim e më të mirën. Shpresojmë dalin neshë të bukura dhe boksierat tanë të fitojmë. I presim miq, po edhe të fitojmë ne. Një organizim deri në detaje me boksierë që vinin nga vende të ndryshme të botës, si Maqedonia, Bosnia, Turqia, Serbia dhe shumë vende të tjera. Turneu ndërkombëtar Skënder Kurti ishte edhe prova e parë si profesionist për Nelson Hysën, rekordman 22 vite, kampion i Shqipërisë, si dhe fituesi medaljes së parë europiane. Shkodrani fitoi me nokaut ndaj boshnjakut Çajić, duke mos i dhënë asnjë shans kundërshtarit. Hysa e kujton ish trajnerin Bardhë Blu si një kampion dhe gjithmonë do të mbetet idhulli për çdo fëmijë dhe të rritur. Shumë i emocionuar. Për personin kemi pas marrëdhënie të mira, po për sikse kundërshtar në ring, jashtë ringut kemi qenë shok mirë, po ashtu vazhdojmë traditën me profesor Renato. Ishte aktivitet shumë i bukur, e pranova ftesën me shumë dëshirë që një prej sportistëve të vështirë të jetë prezant në aktivitetin e Tiranës. Ishte një aktivitet shumë i bukur, bota një neshit mirë, faleminderit Zotit e zgjidhme ashtu si deshëm. Për mua është neshja parë profesionist, shohim të ardhmen, shpresojmë që të kemi vetëm rezultate sa më të mira. Ndeshja parë në boksin profesionist ishte edhe për sportistin e Shkëndijës së Tetovës, Ali Azemi, i cili deputoi kundër serbit Sladan Dragisic dhe arriti ta mund atë. E dija që ishte një kundërshtar me eksperiencë, por dua me boksu me bokserat mirë, me bokserat sa më të fuqishëm, që me bo eksperiencë sa më të fortë, sa më të mirë. Dhe me Zotin përpara, inshallah, një ditë kampion bote. Turnere boksi sa më të fortë, inshallah, gjithmonë të shohë. Dhe inshallah, nuk është era e fundit që jam në formë në boksu. Në fund e gjithë vëmendja, ishte te kampioni Alban Bërmeta, i cili mundi për pak sekonda hungarezin Zabo. Një fitore e shpejt për boksierin nga Tirana bëri që sportisti të ngrente në këmbë sallën sportive Faria Hoti dhe i gjithë publiku të prohoriste për të. Normalisht, e the edhe vetë legendat, për legendat fletë vetë kjo fjalë. Që s'kam që me thonë, e din gjithë Shqipëria se që ka dhonë dhe që ka thotë kjo. Po shpesom që të marë qdo vitë kjo, me mëral për profesor Nerin të ndjeri. Profesor Nerin, një trajner shumë i mirë, një shok shumë i mirë, një prind shumë i mirë edhe një njëri i tillë në mongologjive, sidomos në sportistëve që kena kalu vite me personerin. Super ndeshja e boksit profesionist për femra ishte ajo mes Turkes Turhan, e cila fitoi me lehtësi përballë shqiptares Gjemollare. Edhe Alban Beqiri, sportisti që bëri krenar një komb të tërë në kampionatin botëror, e kujton legjendën Skënder Kurti si një person të dashur dhe të pazëvendësueshëm. Më vjen mirë që po organizon një kompeticion për ndërim të legjendës së madhe, që gjithashtu dhe zemra ka pas madhe. Pasion e kam njohur si kryetrajner dhe një trajner bashkëpunim me trajnerin tim Saad Bushatin dhe
Dua të them që më ka ndihmuar, më ka përkrahur, më ka mbështetur sikur të isha djali i tij, shoku i tij dhe një sportist i tij. Më vjen mirë që po bëhet një mirënjohje me një kompeticion të madh të sportit botëror siç është boksi. Shpresojmë që të jetë gjithmonë i paharruar emri i tij si legjend dhe kështu aktivitetesh për këtë sport të bukur të kemi në shumë kompeticione të tjera. Drejtoresha e klubit Shumë Sportësh të Tiranës, Debora Keci, e cilësoi të ndjerin Kurtin si themelues të boksit shqiptar, ndërsa theksoi se aktivitetet të tilla në nderim të legjendave duhet të shtohen dhe më shumë. Është mjeshtër i sportit, mjeshtër merituar dhe një nga figurat më të quara të boksit shqiptar, të sportit shqiptar. Besoj që një organizim i tillë e ka meriton për kontributin e dhënë, për djersën e të erdhur, për medaljet që i ka dhuruar Tiranës, për historinë që ka shkruar në sportin shqiptar. Disa njerëz dajnë nga jeta para kohe, por jam e bindur që vlera që ka lënë pas, historia që ka lënë, kontributi që ka lënë, do të jetojnë përjetësisht, ashtu sikur se jam i bindur që kujtimi i tij do të jetojë përjetësisht. Në një atmosferë spektakolare për afro 3 orë, në ringu ngjitën afro 20 sportistë, që mes prioritjeve të publikut, boksonin për të fituar. Skënder Kurti e meritonte që në të gjallë të tij të ishte një nga persona që i dha tonin boksit shqiptar, ngjeli ungulit në mendjen e shqiptarëve, bile që përpara 90-s, me atë pak boks që bëhe, ai kishte fatin që ti tregonte shqiptarëve kina kose si boksoi. Bashkë 90-s, ai u bë legjende boksit bashkë me trajnerët e tjerë, me Zef Gjonin, me Gzim Zeneli, me Thad Bushatin, e të tjerë të tjerë, bën që boksit shqiptarë të shkonte të kapte maja të veta. Sot, i biri ti është i dënuar që rrugën e babait ta vazhdoj më tutje. Skënder Kurti ishte një vlerë pa diskutueshme e sportit shqiptar, një emër që nuk vdes kur. Kontributi i tij i jashtëzakonshëm bëri që çdo boksier ta konsideronte si një baba të dytë. Ai kaloi nga duart e tij boksier të nivelit të lartë, si Martin Nikaj, Piero Emeraj, Denis Nuria, Enea Kovaçi dhe mjaft të tjerë.